Edhe këtë vjesht, çmimet e produkteve ushqimore që tregtohen në tregun e Novoselës vazhdojnë të jenë në maj, duke ulur ndjeshëm numrin e blerësve në këtë treg. Blerës i tregojnë se vinë në treg për të blerë produkte të ndryshme, por kthehen në shtëpi me qese gjithmonë dhe më të boshatisura për shkak të rritjes së konsiderueshme të çmimeve. Ata i përshkruajnë këto çmime si tepër të papërballueshme. Çmimet e larta bëjnë që blerësit të blejnë edhe të konsumojnë gjithmonë dhe më pak, duke kursyer në këtë mënyrë edhe për vaktet, për shkak të këtyre çmimeve, të cilat sipas tyre nuk po njohin asnjë ulje. Çmimet si janë duke? Çmimet. Sa më thellë më rrurza. Shumë larta. Sa më thellë rrurza dalë. Ai përballon dorë. Ja. Ja. Si kjo situatë? 1400, 1500 domatja. Qa bleve për shumë? Për qa bleve, ja, qikoj aty di, lajten 10-12 leka. Ke bler, as ke bler 200? Po qa ja, qikoj, filmoj aty për deshe. Shtrenci e madhe. E përbalon do të me këto shmime? Jor, ja, qa më një. Shmime? Shmime në kullu. Qa të marrë me 4.000 lek, që mje për dirama? Qa bleve, ma trego që? Qa bleve? Mora banane, se më duhet mora edhe ilaqe për mindë, se nga grinë mindë. Sa kushtuan? Kushtuan 3.000 lekë. Bananet? Bananet. Ja. Në më dhe këtu e aqo? Ja. 5 banane? 5 banane. Të ka mbetë 1.000 lekë në ajo e ramë? Po këtë vete shpium, vete do të shpium me 1.000 lekë. Nga vjen që blenë këtu? Nga shtyllës. Nga shtyllës. Jemë. A si e që jetesë me këto qmime? Këto qmime në kullëm. Që të bëjmë? Në bëhëndot me pensioni shpja? Jo, jo. Jo, jo. Bere qarë në nakë. Fali zoti fëmit. Po qmime si janë? Qmime dhe... Qima si kaptinës? Si ka të kile kile domates? Jo të përbalushme, po... Aptolitisht të përbalushme. Domatja që nuk është e regullë dhe... 1400 lekë është absurde. Qa bleve aty? Këtu kam blerë speca. 1200 lekë, 1 kile speca. Dhe urdo, a speci nuk është e mirë. Nga vjen që blenë? Unë jam nga fshatra tu. Nga fshatra, i një produkti, do? Po pa tjetër. Ja jam bio, si shto. Bio nuk kam më tani, po të pak në këto afrojnë qik në bio. Se mund të them një foto që kam në telefon dhe një pjepri të përerë, do thush absurde. Qa ka kjo për shumë na, i shpego qik? Brenda në pjepër ka birë para. Ka birë pjepi brenda në pjepër. Që do të thot, pra ta që s'ke... Që do të thot, jo bio, po kjo është vetëm hormon. Vetëm hormon. A shkatron shëndeti? Pa tjetër, kjo që është shumë absurde. Të birë pjepi brenda para, do të thot që vetëm hormon, nuk ka asë një loj shërbimi tjetër. Edhe pak mund ishin 2 pjepra në një. Brënda tia i kishë birë vetë para. Trektarët nga ana tjetër e pranojnë se çmimet janë maj. Si pas tyre, çmimet të tila vinë prej furnitorve, teksa ata detyrohen të ngrenë me 20 lekë për të fituar edhe vetë. Me atë se çfarë shesin çdo ditë, thonë se kanë të pamundur të përballojnë jetesën. Ka ditë si pas trektarve që dalin për të shitur, por nuk shesin asgjë. Duke u kthyer në shtëpi me duar bosh. Çfarë ka rënë? Lule. Ja. Sigur. Tani je jashtë pak produkteve, po a ka blerës për shumë për lule që shet? Ka blerë dhe nxjerr 2000 lekë në ditë, paktën. Po në rikthu. Po të mos e shumë se ditës nxjerr 2000 lekë. Po 2000 lekë, 2000 lekë. Lota se na ngriti rama pensionet 4000 lekë. 4500. 4500. I bëri 4500. Kisha 8000 unë. Edhe 4.5, 84. Se që do paguim para, drita, uj, qira, taksa... Po mirë, dhe 2.000 lekë në zjetu 86. 86, mirë duati. Pësut balit. Nga meroj fare. Po, sa mund të keshitur sot? Keshit gjë? Asë një, bo po s'ka për njëri. Ja, vi me karo nga shpia, këtu të qitë në një. Dhe i marrë shpa do i kështë shpi si që? Do t'i qoj prapë shpi. Paguim dhe vetëm biletën, 5 lekë biletën e tregut. Të paguash dhe për të vajtë shpi? Jore, vetëm e karë dore, pa makinë, ku kemi lekë për paguë makinë.
Ndimi nuk është për blyja, apo jo? Jo, fare, fare, absolutisht. Jemi në zero. A kështë të gjithë? Nga pak. Pak. Jo dhe shumë, se s'ka njerëz shumë. Se janë çmimet e shtrenjta. Po për shumë, qa blejnë më të? Duhën domate njerëz, i domate s'ka. Se, kam barua prodhimi, kam pat prodhimi? Po e di, unë s'ka, nuk ka domate, shumë e shtrenjde, s'ka fuqi blerëse. Me këtë punë që bënë, a e përbalë do tjetë esë në personalit? Po, me të keqë. Sa pension, sa këtua dhe që gjenim? Me të keqë. E çmimet janë lakë, pse të lakë, ma vinë ka që lakë? Vinë edhe çmimet e jashme të lakë, edhe të vendet lakë. Dhe vinë nga direkt nga prodhusi? Po, po, çmimi jashtë më kalon 4 duar. Qa shi të nëjë? Ja, roba të dreqë të trekti. E mbila që kësi shpetë, po ka të tërmë? Po, mbila më, po, ishte dhe vëndi keqë, po, ka shi, vëndi, s'kemi që të bëjmë, da u shihim fëmitë. Kushte të tregu, të vazhdojnë tje, ti mos më keqë? Po, sa më shkom, sa më keqë, vete. E përbalon do tje pesën me këto? Tani, po s'kemi, rrugë e zgjedhur kjo ishte. S'kemi që të bëjmë. Sa bërë e sot? Po ja sa për bukë. Sa për bukë? Aqë mjë. Po kaqë, falimderit themi.